Drejt për drejt, sezoni artistik zyrtarisht ka filluar, kështu në teatrin e Metropolit këtë javë dhe fundjavën, do të mund të ndjekim veprën Marmela Dovë, që është një fragment i shkëputur nga krye vepra Krim dhe ndëshkimi Fjodor Dostojevskit, i dramatizuar dhe përshtatur në sken nga regjizori Gino Musolari në kuadrë të edicionit të tretë të festivalit Hapat, financuar nga fondi teatrit për të rinj. Shfaqja në vizon kryqëzimin e jetëve të Raskolnikovit me Marmeladovin, të dy personalisht të Dostojevskit, për të cilët do të flasim më gjersisht e kësa mirëpres në studio, regjizorin Gino Musolari, faleminderit që pranuat ftesën, gjithashtu edhe aktorin kryesor në rolin e shfaqjes, Marius Drami, faleminderit që jeni këtu. E nisë me ju? Sa e vështirë ishte të vinit në sken këtë vepër dhe aq më tepër ta fragmentarizoni tek Marmeladovi? Po, kjo është një pyetje shumë e mirë vërtet, sepse duhet kuptuar gjeneza se ku fillon dëshira gjëja. Pasioni ka qenë shumë i hershëm, qasja me Dostojevskin ka qenë që në, si më thëmë, post-adoleshencë, në fillim të maturimi tim. E kam lexuar komplet novelën dhe duke qenë se isha futur artit, kam pasur gjithmonë dëshirën që të vë diçka në skenë ose të luaj diçka si aktor nga ky autor. Duke qenë se isha i përzgjedhur si njëri prej 10-11 fituesve të festivalit financuar nga Ministria Kulturës, Ekonomisë dhe Inovacionit, i cili është fondi teatrit për të rinj, mendova që është momenti për të shfrytzuar, për të vënë diçka nga Dostojevski. Sfida ka qenë shumë interesante, por ka pas, si të thuash, atë dashurinë brenda, atë dashurinë e hershme që ka qenë çelësi për ta zbërthyer komplet procesin e punës, qoftë në analizën me aktorët, qoftë konceptin regjizorial, qoftë mizansenimin, ndriçimin, deri ke detajet më timta të shfaqjes. Si e zgjodhët Mariusi në rolin e Marmeladovit? Atëhere, është viti i tretë që bëhet ky lloj festivali për të rinjt, edhe në të treja vitet ka ardhur duke u përmirësuar, si më thënë, proceset që ke... Teknologjia punës. Pra, ka ardhur duke u përmirësuar, si vjet dorëzuan platformat, pra regjizorët e rinjt të cilët aplikuan, pastaj pati një fazë filtruese që mbetën numri i fituesve, dhe në momentin që ti fiton, je i detyruar që të hapësh audicion për shfaqjen dhe konceptin tënd regjizorial. Kryhet audicioni, kontaktohen personat që aktorët që ti mendon që do ta kryejnë këtë punë, vazhdon puna. E drejtë. Si e skicuat Marmeladovin? Domethënë si e zhvendosët nga një vepër kaq e madhe? Dhe ka që pëlqyeshme jo vetëm nga ju, por besoj çdo kush që i ka rënë në dorë ajo vepër është befasuar nga mënyra se si e shkruar. Por sa e vështirë është të shkëpusësh një karakter të tij dhe ta vesh në jetë? Për të qenë sinqert, personazhet si Marmeladov janë të gjithkohshëm. Pra kanë ekzistuar, ekzistojnë dhe për fat keq edhe do të ekzistojnë. Them për fat keq, duke marrë parasysh dramën e personazhit. Unë, duke u bazuar që është i gjithkohshëm, jam përpjekur që në skenografi të jap element jo vetëm të asaj kohe, po diku ta bëj ëndër, diku ta bëj pak kohë, diku të luaj me kontrastet forta të ngjyrave të skenografisë, diku të ndriçoj një afresk me një dritë që e bën të duket surreale, të luaj me dritje, me siluetat, pra ka qenë shumë e bukur sepse thelbi ka qenë klasik, po mbi këtë klasikën ti mund ndërtosh modernën dhe si të thuar, do më thënë, drama e njerëzve nuk është se i humbet koha. Njerëzit edhe sot kanë dramat që kanë pasur shekuj më përpara, kështu që prandaj është aktuale shumë. Atë pyetja tjetër është, ka pasur momente që si aktor ke dashur të hysh në skenë, ta nxjerrësh Mariusin dhe ta bësh vetë pjesën tjetër? Ndoshta nuk do përdorja fjalën të nxjerrësh, po më ka ardhur që t'i them gjatë provave për shembull që mund ta provoj unë sot, më kupton, thjesht për, por këtë do ta them, ja u them juve dhe mos ja thoni Mariusit, kur ky ikte pas provave provoja në një gjë vetë, po këtë e di vetëm unë. Marius, me qenë se Gino nuk më tha gjë, a e dini që është tentuar disa herë t'ju zonë, si e gjendi vete në hapat e një njeriu dramatik, por edhe me vese? Probleme madhë shumë.
gjithë autorët klasik për fat të mirë çdo lloj personazhi sado dytësor apo tretësor të duket për të vënë në funksion të qëllimit që autori ka shkruar dhe njësi Dostojevski I bën të plot nuk lë gjëra mangut nuk lë pikë pyetje për ta kuptuar nuk ka qenë halli për ta kuptuar Marmeladovin ka qenë halli për të bërë njësh me hallet e tij Gjino e përmendi pak, po përpiqem ta them me fjalë më të thjeshta, nuk është se këto problemet tona ndryshojnë me problemet e para 1000 vjetëve. Pra është natyra jonë që ka pas atëherë, smundje ka pas dhe tani. Morti ra në 1300-ën, Great Plague. Murtaja. Pandemia ra tani. Këto probleme janë, thjesht riciklohen, evoluojnë nga mënyra teknologjike e gjës dhe hallet e njerëzve janë po njësoj. Vese kanë pas në atë kohë, vese kanë në këtë kohë. Është krejtë e natyrshme. Çështja është ta vësh gishtin pikërisht tek ai hall, tek ai ves, tek ai problem që autori ka dash të nënvizoj. Krimi ndëshkim është një pjatë jashtëzakonisht shumë e madhe, një tavolinë jashtëzakonisht shumë e madhe. Marmeladovi është një nga asortimentet në këtë banket kaq të madh, që po t'ja heqësh kësaj tavolinës, nuk shijon e gjithë tavolinën. Është si gjella pa krypë. A e ka një dram të vetëm pre e vesit, pre e pafuqis mendore për t'i dalë zot vetës edhe familjes, kërkoj t'i gjesh prejtë se nuk duat të zbulojë shumë. Jo, se t'ishtë ashtu do pysja për sinopsin, për po e lejasht. Ka filluar të ndodhë një gjëtë pakten me këtë gjeneratën e re. Ju thonë shpesh, se këta përdorin dhe shumë terma anglisht, mirë bëjnë po, burërou, man up. Rritu, dakord, burëro, po edhe ai burre ka nevojë të shprehë diku më, t'i thonë një fjalë të ngrohtë, ta marrin për dorë. Dhe këto janë ato problemet që kanë qenë dhe në atë kohë, janë edhe në këtë kohë. Shprehen me fjalë të tjera, shprehen me këto termat neologjizmat e re që gjejnë gjenerata re dhe ne nuk i shohim për ditë në rrugë, i kemi komshinj, i kemi njerëzit tanë dhe nuk e dim se ç'po kalojnë dhe deri kur fatkesisht të lexojmë letrat në shtyllë. E vërtet është. Plaga e sot me thonë psikologët... Më fal, doja të thë edhe një gjë, nisur nga eventet e fundit në për Shqipëri, këto vrasjet e ditëve të fundit, nuk e di si quhet termi këto. Kur një shoqëri ka probleme të mëdha sociale, e thënë me troç, kur një shoqëri ka filluar të kalbet, kriminalitetin familje është gjithmonë në rritje. Kjo është statistikisht e provueshme në të gjithë qytet shtetet e lene, në të gjithë historinë, vërë gishtin dhe kur një shoqëri ka filluar të kalbet, krimin në familje ka filluar të rritet.